Vjo ndërritet numri viktimave të shkaktuara nga zjarret në Kaliforni. Sipas zyrtarve, numri personave që kanë humbur jetën e kalon shifrën e 25 personave. Ky numër vjen pas gjetjes së 14 trupave të pajet pranë qytetit të shkatëruar të Paradise në veri të shtetit. Kjo e çon numrin e të vdekurve atje në 23. Dy persona të tjerë u vranë në jug pranë Malibu. Rreth 250.000 njerëz janë detyruar të ikin nga shtëpitë e tyre për të shmangur flakët shkatërrimtare të tre vatrave të mëdha të zjarrit në këtë shtet amerikan. Ndërkohë, presidenti Donald Trump është shprehur me zemërim, duke vënë gishtin tek menaxhimi i dobët i autoriteteve të pyjeve për zjarret. Camp Fire filloi të përhapet në Butte County të enjtën dhe zjarrfikësit ishin të pafuqishëm për të ndaluar atë, duke shkatëruar qytetin Paradise. Një tjetër zjarr përfshiu resortin e plazhit të Malibu të premten dhe tani është dyfishuar në madhësi. Ky zjarr i njohur si Wesley tani mbulon në një sipërfaqe prej 28.000 hektarësh. Autoritetet vjojnë punën për normalizimin e situatës pas zjarrit katastrofik që përfshiu vendin.